Viti 2023 krahas të gjitha projekteve e sfidave të ndryshme ka pasur edhe agjend të ngjeshur në fushën e shëndetësisë. Drejtori kësaj drejtorie Kemal Emini ka treguar se të gjitha aktivitetet që janë realizuar në këtë vit kanë përkuar me përvjetorin e 150 të qytetit. Neve jemi tashmë në 150-tetorin jubilar të qytetit Ferizajt. Neve si dyshimësu kemi pasur një varg aktivitetes, të gjitha ato në patronatin e kryetarit Aliu. Kemi pasur ditën e botërore të shëndetësisë, ditën e infermierisë, ditën e mjekut familjar, javën e shëndetësisë, edhe një varg aktivitetes muin roz dhe një varg aktivitetes tjera. Vlen për potencu dita infermierit me që rast në koordinim me gjitha institucionet relevante shëndetësore Ferizajse, me policinë e Kosovës FSK-n, neve para komunës kemi manifestuar ditën e infermierisë, ditën ko kemi pas simulim të rasteve me të gjitha këto që i përmendu më heret, pas taj dita e mjekut familjar në vizit në qenë që këmë fë për të manifestuar dit edhe për të falenderua dhe për të dhënë një njoje mjekve familjar të cilët kryin afër 70% gjithë aktivitetit shëndetësore në Ferizaj. Po ashtu neve patëm edhe aktivitete tjera, ishte muaj roz, ku patëm bashkëpunim me delegatë e kuvendit komunal një muaj me radhë, ligjërata në për shkolla, në komunitetet fetare, institucionet ndryshme qerdhe, në për lagjet ndryshme në për fshatra, për të ngritur vedijen e nënës, gjithësish motrave tona, për të bërë më shpejt dhe më mirë ehon e gjirit, apo nëse ka pas nevoj edhe cëtena apo diçka tjetër. Njëtën ko kemi pasur dhe javën e vaksinimit, ku kemi prezentuar për të ngritur vedijen e qytetarëve në prezentacionit të ndryshme, po ashtu edhe në shesh. Ne kemi pasur edhe në kadrat 150-tetorit edhe javën e shëndetësisë, 30 me razi, ku në koordinim me këshillin organizativ, ku kryetar këshillit organizative kemi pasur doktor Gjeladin Reqicën, edhe kemi manifestuar me gjitha institucionet ferizese, 30 me razi, duke filluar që nga dita parë, kur unë në zyren tima prita kolegit e me drejtorët shëndetësor duke falendruar për punën që nga bërë më heret, për të vazhduar të këvarezet e dëshmorve, për të respektuar dhe për të përkullu për atë dëshmorve të luftës lavdishme të ushtrisë qëlimtarë të Kosovës. Pastaj në ora 10, zbashku me kryetorin Aliu dhe kabinetin edhe afër 100 punëtorë shëndetësor dhuruam gjak, për të vazhduar në ora 13, të palati i sporteve ku punëtorët shëndetësor të dy gjinive kemi pasur aktivitete sportive, futbol, volejbol, sha, si dhe kemi shëtuar rastin të ndojmë çantat të ndihmës sport për të gjitha shkollat ferizese, që më vonë për ata profesorat të edukatës fizike është bërë trajnimin nga qendra për zhvillim vazhdim profesional. Atë ditë, në ora 19, e kemi përfunduar me aktivitetin e shpalosjes gjitha aktiviteteve shëndetësore me dekata në Ferizaj nga doktor Agim Bytyqi. Ditën e dytë, në mëngjes, kemi shpalosur obeliskun, kushtuar gjithë punëtorë shëndetësor të rënë në detyrë për të vazhduar të shpela Topilës, ku kanë qëndruar të plagosur gjatë luftës, për të falinderuar stafin shëndetësor kolege tonë që kanë bërë më të mirën të mund që me gjatë luftës e UÇK-s, edhe kemi shpalosur një plakat për nderë ndaj tyre. Ditën e tretë kemi pasur seminarin për hartëpare organizuar në Ferizaj, ku kanë prezentuar me qinda pjesëmarrës dhe kanë qenë temat të nduar-nduashme nga mjekët me minen të Ferizajs për të shpalosur gjithë aktivitetin e shëndetësisë qytetit tonë gjatë dekadave të tëra. Po ashtu, një të në kohë, ne kemi pasur edhe aktivitetit tjera në kodër të këti vit jubilar të shëndetësisë, që realisht kanë qenë pjesëmarrës gjitha nivellet shëndetësis primare, sekundare, terciare, duke manifestuar këtë 150-tetor edhe dy e ka dhënë vullën sësh më së miri. Krahas aktiviteteve ka pasur edhe investime në infrastrukturën e shëndetësis. Është vukur themeli për qendrën kryesore të mjekësis familjare, qendrën e mjekësis familjare nr. 2, teksa nesër do të bëhet edhe kur themeli për qendrën e re të mjekësis në Preles të Muaxherëve. Ky vit ka qenë vit me të vërtet edhe jubilar, po edhe suksesshëm, sepse falë koordinimit kryetarit të Aliu me mekanizma vendore dhe ndërkombëtar, neve tashmë kemi vendosur gurthemelin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare me afërsisht 5.000 metra katror në vlerë dikun 2.5 milion euro. Njëtën kohë në bashkëkoordinim me organizatin Katar kemi vendosur gurthemelin e QKMF dyshit, ku
ka afërsisht afër 2000 metra katror në vlerë afër 2 milion euro. Pastaj pritet që këtë ditë të vendoset edhe gur themeli i qendrës mjekësisë familjare në Prelez, koordinim me organizatën nga Kuvajti. Njëtën kohë edhe në aspektin social, neve tashmë kemi ndarë një objekt për organizatën Shtëpia Ime, për dhunda i gruas, ku në bashkë koordinim me ambasadin japoneze dhe USAID-in do të ketë investime në atë objekt. Njëtën kohë, shumë shpejt pritet vendosja edhe e gur themelit të objektit të hendikosit, që është në koordinim me bashkëtetarët tonë nga Düsseldorfi, të cilët i përshëndesin përzemërsisht. Vlen për të potencuar edhe renovime që kemi bërë në institucione gjatë këtë viti, gjithsesi në Redime, Dardani dhe Komoglav, pastaj qendrë për punë sociale, shtëpinë rezidenciale dhe objekte tjera. Si vazhdim i qeverisë sonë dyvjeçare, është mirë të ceket që neve në gjatë këtij mandati në vazhdimsi kemi përkushtuar shumë rëndësi edhe emergjencës. Gjithë që kërë patëm ditën e ndime së paru vrejt ajë aktivitet, që neve kemi përforcuar edhe stafin akademik, edhe stafin e mesëm, po dhe ato ambulancat për 100% duke pasë parasysh nevojët dhe rritën e banorëve të qytetit tonë. Po ashtu është një gjë që më rëndësi të ceke që jemi po thuaj se komuna vetme që kemi bërë punësimin e gjithë mjekëve të përgjithshëm. Për afërsisht rreth 10 milion euro është vlera investimeve në shëndetësinë ferizajase për këtë vit.